Gospodje, onaj su malo bebe, gospodja. Što ako je malo bebe? Onaj su malo bebe, znači su malo bebe, ima prednost. Ima prednost. Da, ima prednost. Drugi dan, mi čekamo ceo dan. Ima prednost. Ženi je trudnije i su malo bebi imat prednost. Pa kaj da ga pušti, za koju da ga pušti? Baba ima dedo, ima ko da ga pušti. Pa ja je gosta više ne razgovorim, čuti. Kjo është atmosfera në stacionin policor në Prolet, e cila tani më shapur si pik për ndërimin e dokumenteve personale, përveç kësaj edhe dera e hyrjes po qëndron e mbyllur dhe mund të shihet radha e gjatë e njerëzve të cilët po presin me orë. Qytetarët thonë se përkundër hapjes së kësaj pike të re, ata ende ballafaqohen me pritje të gjata e për këtë thonë që e nevojshme është që të hapet edhe një pikë e re për ndërimin e dokumenteve personale. Që 5 orë. Që 5 orë. Po. Edhe ende nuk keni ndërë. Jo, çfarë ti? Ende pritet në rreth ala. Do të ndonjë punkt tjetër me çelën. Vetëm një punkt, çfarë do bëjnë me një punkt? Kur do hiç? Do të zgjodnë me çelën të opsinë Sarajt. Te komunës rrët për regionat tjera të tjera. A jo vetëm me një punkt. Me një punkt që kemi bo. Kini... A është kjo dita e parë që kemi? Dita e parë, jo. Dita e parë. A të kom ardhën herët, kom ardhën e kur që hiq. A në alëm të pritër. Siga? Po 12 qeka, po kësë në dërë. A ne dhëm, ne mi se do pa javash. Ne mi se do pa ja. Mu zhëllu i bezgujë, ama ne zhëm. Tret pat čekam po 2,5 sati i odustanu, ne možem da izdržam. Tret pat. Tamo mesto da rabota 10 sati, ni 4 ne rabotat. Koga sakat rabotat, koga sakat ne rabotat. I plus to, i plus to, prekurete i dat. Če go vidite, pominit, kapčeto koje je bilo, može da vlezete. Katastrofa. Od koliko ste vjetu? Ja su od 12 i pol. Ne, ja sam svega 1 sat, ne sam kapče. Ja su od 12 i pol, da. Ja. I preko rezema. Če dojet jedan, dva, ba, ba. Sramota. Ajde, vodi. I nije si tapka me. Eve, to je belje tukaj. Ministria e punve të brendshme ka njoftuar qytetarët se qendra për ndryshimin e dokumenteve pa termin të përcaktuara në stacionin policor Prolet në Shkup do të punoj edhe gjatë së shtunës nga ora 8 e mëngjesi deri në orën 16. Gjithashtu, si pas MPB-s, të shtunën do të punojnë edhe sportelet për dhënjen e dokumenteve të gatshme në objektet e RTVM-s nga ora 8 e mëngjesi deri ora 20 dhe në Beko nga ora 8 e mëngjesi deri orën 16.